Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telco Fiber Internet. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV, unë jem Shuki, jem të këqyr që tu të kalosh i shaka orë në esen 3 kur gjo, kejt që toj ku pos. Që tu kar një alama e fort, thanë që kjo është. Edhe që tu kar dishka kom fitu për mdo këtë, për nuk përdi me bo. Qëto me marrë? Që shtut? Pas ka fillu loja. Moskov, Domination. Domination e në të lujtë Mosk, kina shkur Moskov. Ose... Isa s'ka fillu që tu ta këqyri me në njerë. Që shka më s'ku fitu mirë, jo. Gjo, qëto për i marrë. Qëtu s'kom di shka mirë. Qëto të e marrë normal që po, po... Sen, këtu 40 level për t'u fka mu bo. Okej. O, 100... Të nga ko ka përparsia. Qëtu shumë keqë ku po më qetë midis lojes. Për shamë, nuk kom qef une midis lojes, mu kom po. Ta boj qëtu. Qëto, qëtu, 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 ta qesë qëto. Okej. Cën e kina morë, tash përshkoj nga bëjmë. Bomba ofër. E, dishka sot më shku që 2-3 video të fundit. Jo, të më shku, po më repin që të të pali dhe të shtrëngona pak, mare. Ju, bërë një like video nëse spritoni. Që të poni jetë edhe njënit, tëk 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 tëk. E jemi. Qëra janë e në mra, po një e ku më hek. Kusho të tentu të cënë me ma morë poshë zotin. S'pkom plumë! S'kom plumë! S'po të ta marim. Cënë të ta marim. E gare po bënje. Snipe i leshit. Okej, hajde. O, na i kina krejt. Penaltit është dikush. Okej. Kejt kokën të cëja. Na e nam përparsi që tu në pesha. Mropa, jo mropa po në kratë majtë. Jënë të narepë, jënë të narepë, shuki qëcovë edhe pak edhe pak shuki edhe mos s'ko. A të rekordu po. Që ku e snajperis dil? Unë e po dalë poja kry punën, kjy s'po dalë mimi të kërkon. Miki mrena, miki. Ta është që ti këtina ti delë surprise. Jo, u konë edhe një, Miki qaj. Shpichuk, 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 shpichuk. Hec ma, qko, hec sa ti. Që e gjasht dhe një pik për neve. Gjasht vrasje. Së pëm përqenë rezultat e hiq, pak vrasje kom. Okej, ta shkojmë edhe njerë të kënena. Ska dherë tatu e myta kresor. Kresor e një heka. Okej. Tu është një të luftu. Po njët. Qëtësu shuki, qëtësu shuki, qëtësu shuki, qëtësu shuki. Edhe ato... O, mirë. Nelt, shkallt, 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 shkallt! Unë e ajen të e majtë, a aja ku ka e në zonë.
Mrapa! Edhe po shumë që nefi s'po myt. Ku di qaj kolega? Snipe ilisht. Mojni edhe pak, edhe pak, edhe merni, edhe pak, edhe merni. Rini edhe pak, që aty edhe kini me mor. Rini edhe pak. Që se kanë mor. Që edhe sa pak, që edhe sa pak, e ku mlen. Miki njoni. Bra, shuki. Kre pik për ata, dy për neve, ku gjës është. Shok. I kina repa. Hajde edhe pak. Bro. Shihemi kur fillon mapa tjetër. Okej, shok, jemi kthyer pet. 5-5 search and destroy. Ktu s'ka gabime, s'ka kur gjo. Do të fokusu bombën me mundu edhe. Okej, na e na 5. Një e kina një nama pak se ata. Ta shbëja edhe oja. Edhe plus ata na ka rbyt një neve 6-5. Qëto e kina hub definitivisht. Toletash. Bro. Tu caro bomba. Uopće le gojem se svoje ni. Mropa! Sorry. Sa palidhem ka myt. Sa palidhe. Sko shonca që to me fitu si skilla lojtar. Qyri 200 shat. Qyri 200 shat. Tja bëj myt e qëti. Bëjnë e qëti mute. Edhe qëti, edhe qëti, edhe qëti. Këti këmë bërë mute, haj, për folin aty shumë. Që kjo mune? Për dopt kokën une, për i mjës mirë. Oke. Lërgo qëto. Lërgo qëto. Qëto, ta shuki edhe shkom. Shkum. Të të merujt ajen edhe bëjen. Këne na mundet më ardhë po. Kërkush bëjën sferun? Mi di se kini njënin. Kuj ka ardhë? Nup! Kuj ka ardhë? Që kilon? Shpe mos më bënë e rrasë. Shpe mos më bënë e rrasë zika tje. Pikard para humve. Shka ku me rujtë une? Haj, qëfar nuba, me nuba këllu qështu ta. Haj, shuki që cotësh. Qëshbe para syve të kam ytbe, qëshbe para syve të kam ytbe.
Pic. Vom echi. Mropa, mropa, te kombi. A, sunt nina i mue. Mropa e ca posa dhe një, për mi. Shtu tu pët loja. Shka o tu boma ky? Si amaterat, kina hup. Qështu mos po nervoz, ai pe kalon aty nalt. Ai s'pe. Ja, s'ko shonc. Ajte, shuki, ajte, ta shqetso. Ajte, kipajme. Une pe e lo, anën e. Majt me mbrojt, ai ka i ka dritoria. Po shka kim mbrojt? Shka leshin kim mbrojt? Ușove. Ce mă spun bobe nervos, bă? Ce mă spun bobe nervos, bă? Ce mă spun bobe nervos, bă? De e pshurën to. Katër dzarë. Shtu, kina kesh kuri kina fitu ata në video, disa video të kaliume. Ce? Switching rally points. Ok. Tash na kina me sulmu, ata kan me mbrojt. Qëtu të pibjen. Që, ronjë anje veç. Vezi ti ta shkit këtu? Ka me namit të dyve që e. Mirë, që kjo mundet mu kon t'i qysh si mini fitore, ha? Mundet mu kon, që kam jut palidhe? Cak! Si kikirike kam jut. Ajde, po dronë anë tash. Ajde, shuki. Ajde, maknena. Mhm.
Bro, njën e diqa nena. Ky knena i ka kalu. Po shkajni të rujt, mëre. Shkajni të rujt. Jabe, po bona nervos shumë, na. Po e leo këta, le të mysin unë e po këshyri. Për para e ka dhe ejen s'po din me prek zotnia. Ejen prek edhe e mysish. Qiconi tash, më susilni shumë anë e këne. Qe kosht? E kin hart. Bro. Bro. Hajde. Hajde, na shta kina shonca me këthu diçka. Tre, dy, një. Snipe! Snipe! Puf! Ku i kja i tjetri që e kom rock tankon? Që e qiti repetitorin. Ja, jam e kjo. Për së përshkoni bashk. Së përshkoni bashk pash zotin. Shka e të ngu e, bomba dushme mund të ti, joaj! Qe, edhe e pon hart! Shala ka me dit me myt. Ka i ka e. Që kina fitu rundën? Kjo ka mu këthy kjo e ishala. Snipe, snipe, shumë o tojni mua. Që shumë mune? 7-6. Hajde, hajde shuki. O ta shokur. Tre, ty, një, shkum. Shumë u vanova. Ekstrem u vanova, hajtë ta moj parëm që të honë. Mid. Mid, dy, tri! Qky me që snipe që dujarë po mytë, me që snipe i në leshit. Qo? Tash une, qëtu une ku bërë në blëk. Qëtu është gabimi jem. Lash ta ka mund drëpër rekordi, se se disa ka ven më. 11 giga, 7 giga. Qëtu pëndu këtë ka mu përfundu videoja. Ka aktivizu bombën. Shkoti që shtif.
Kaj že imate? Run, luz! E ka mit, që ky snajp i leshit pa lidhe o të na mit që 3-4 her. Shumë mirë ka imaginu, po qaj atje pa lidhe e ka mit. Qaj... Ajt. Që kjo është e fundit, o për neve o për ata. Për neve jo. Që ose mujna me fitu, kemi fitore. Që ose s'mujna me fitu, shtu është da. Ajde shuki ku. Mera një bomë, zdu. Snajpi. Mo së pëtu qaj njeti qo. E gjel mu... Jo, skok. Ja skoka kjo tjetër kush. Me staj polion shumë. Helikopteri jam, a? Ate beta fitojm. Qëtu unë e kom gabim, qëtë rund unë e kom gabim. Kater tre për ata. Monto be, monto. Sosht, me noj ti qo aty im shefën për ju. Strego qe këtu, më strego qe këtu. Qe ku ki para syve, nu. Që ky s'pëdin me lujt zotnia, qëtu vetëm i ka shtri. Bolet. Ku është taj tjetëri? Spokuzoj sen me prek, edhe spokuzoj kë kamë këshu. Që ose ndërprejt video e shok qatë s'kom pos më ven hard disk. Run dviner 4-5. Qo gjendje, qo gjendje, qo gjendje. 3 giga. Që kjo ka mu konë mirë. Që to, që shtut. Te eje. Shpeqë, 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 shpeqë. Që tu t'ka mu konë mirë, për një minut kjo mu kopiu atje, ha? Ate shuki, që kjo fitore? Shumë kjo që knina që ku mordë. Ku shajën sot e këshirë? Shui. Okej. Bro! Pes, pes, radolin e kini, krejt i kini, tash e kini lojen. Pes, pes. Vëtëm, mos të më kërset rekordi, mos të më kërset rekordi edhe 5 sekund. Nice, nice. Kini i vend tash sa të dush. Mdo këtë ka vend sa të dush. Edhe 18 giga mirë, e kopjova diçka. 3, 2, 1. Qeku e kini.
që të unë janë. Vëzë të thuj që e kena këthuj lojen. E kemi këthuj lojen. Qaj, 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 iq, iq, mas s'pe diskutojmë. Bro, ekipa e me. Ha? Edhe një është ta? 65 për neve, që tu pëmdo këtu kry, victory. GG, ju dua shumë shok, faleminderit që keni shikuar videon deri në fund, mos harroni me like, share, comment, subscribe, edhe më puçekini. Bye bye. Ciao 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 ciao. Çka kena fitu kena. Se dëshironi internet të shpejtë apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet.